Kjo që ka ndodhë në fund javës është një, si pësme, një zgjidhje përkohshme, se normalisht në cili do sistem që nuk preferohet që 2 ose 3 ose 4, 5% që vetëm të votoj në një proces i cili duhet të jetë demokratik, por e dini dhe ju vetë se ka ndodhë, nuk ka ndodhë vetëm qëtu, është një, si pësme, një planifikim ose një vazhdimësi të keq përdorimin të sërbëve, qytetarët sërbë në Kosovë, nga anët e një regjim autokrat i cili i përdor sërbë si mjet për arritjen e qëllimet të veta, dhe nga aspektin njërzor, që thovër të jetër nuk mund të kuptoj që ka po përpichin të bojnë. Shumë një rrug e gjatë kemi kaluar që ta arim në këtë moment dhe tash kush do që të jetë aji, ose ajo, që ta prish një mundësi të arritje se një mërveshë, si cili ka qenë si pësme mërveshë se Ohrit, kishtë të thonë që një bazë shumë të mirë për të vazhduar një procesin e pajtimit, dhe kur thonë këtë, plasë në emër të qytetarë sërbë të Kosovës, të cilët mësë shumë ti mund të humbin nëse nuk ndodhet një, nëse nuk arritë një mërveshë i tilë, dhe në veçëndi nëse nuk respektojt. Prandaj, sikur që ne nga anët ministrisë, bashkëpunimi njën do të jetë jo vetëm për strukturat atje, por për të gjithë qytetarët. Unë e personisht e thomë vërtetën në një komunikim direkt, individual, shumë shpesh po bisedoj me do përfaqësues të them ashtu të grupacioneve të ndryshëm në veri. Ende në mungon, ose i mungon, një, të them, një guxim personal që ta vazhdojnë hap për para drejt një zhvillim, por duhet të kuptojmë se në atë pjesë një presion është me të vërtetën i absolutisht maksimal, dhe në anën e ministrisë dhe anën im personali, une do t'i presë të gjithë ata të cilë janë të gashën për bashkëpunim, që ofë në nivelin, si që keni thonë ju, struktura e re këtë rast komunave. Institucije Bosne i Hercegovine nisu još to uradile. Na zadnjem savetu ministara, vijeću saveta ministara, od strane srpskih ministara je ta tačka dnevnog reda povučena i nije se glasalo, tako da nije predlog prošao na savetu ministara da bi došao u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine da se glasa. Međutim, ono što je, eto da kažem, nešto pozitivnije jeste direktno obraćanje Dodika po ovom pitanju, da neće stagnirati proces ratifikacije i nadamo se da će to do toga doći u što skorijem vremenskom periodu, jer smo i vezani sa rokom do kad to možemo da uradimo. Nadam se da će to biti narednog meseca. Imamo jedan celokupan paket pomoći ekonomskih mera oko progresa i prosperiteta svih manjinskih zajednica u našem društvu. Projekat će biti adresiran na Ministarstvo za zajednice i povratak, preko koga će ići celokupna administracija i logistika. Želim da se zahvalim našoj vladi, odnosno našem premijeru, što ovim pozitivnim korakom stvara društvo podjednako za svakog njenog građanina, bez obzira na etničku ili religijsku pripadnost ili neku drugu ličnu karakteristiku pojedinaca.